po ba ala nuk e di se si duket emri jot në telefon, se është telefonata e parë imaginare dhe reale që unë bëj me ty. Se unë isha e vogël dhe nuk e di se çfarë do të thotë të të bjeri zilja me emrin babi në telefon. Ajo që dua të të them është që më ka marrë shumë malli, edhe dua të më vish të më takosh prap, se këtu brënda në Big Brother vetëm një herë më ke ardhur në ndë. Po të lutem që të më vish edhe një herë në ndë, që të më japësh forcë. Do kisha vdekur që të dëgjoja se si është zëri ytë ndërmjet një aparati, sepse nuk e kam provuar si ndjesi dhe këtë ndjesi nuk do harroj kur. Goca jote vogël, të do shumë, Lolita jote të puth fort, të lutem më tako në ëndrat e mia. Të dua shumë, oba.